Zbardhur ditën e sot me gjykatës këmi në të rënda në djenin... E ka zbardhur që të shtunë në lorë, sot e mori me shkyrë. Okay, në djenin time nuk ka mesajët tila, ndërsa në dosjen hetimore që po jeton prokuroria e krimit të rënda, ndoshta mund ketë, nuk e di, nuk e kam një informacion tilë. E vetëmja re që soli prokuroria në vendimin, në kërkesën e saj për ndalimin në udhëtimit të Airit jashtë vendit, është disa përgjime të reja dhe çështja e Ores Sotës. Disa përgjime ato për të cilat foli Hoxha? Ato për të cilat foli, ndoshta mund të shtoj këtu, nuk mund t'jap shumë detaje, ndoshta edhe për shkak të zhvillimeve të hetimit, ndoshta në ditët në vijim mund të kemi edhe hetim dhe përgjime të nesër do ketë ngjarje për të dhe përgjime të reja të cilat do bëhen publike dhe përgjime të reja të të njëjtës dosje? Të të njëjtës dosje që kanë të bëjnë me Habilaj. Edhe kjo është një problem vetë, se përgjime të pak. Tani, përgjime që përdoren, si besojon si provë, ose si indicje...